Përvesa skemës të fundit në dispozicion të sipërfaqes për aktivitet me qira 1 euro për gjithë periudhën që zhvillon aktivitetin, për 20 vjetësh, në të ardhmen, në gjithmonë për këtë, një mbështetje tjetër që ka marrë kjo kompani është mbështetja me fondin e punësimit. Këtu kanë ardhur dhe janë punësuar nga fondi mbështetjes punësimit rreth 87 punonjës, 70 për të cilëve janë bërë forcë pune në këtë industri. Këto mbështetje janë shumë të rëndësishme sepse para rrisin mundësinë që Shqipëria të prodhojë dhe produktin e vet made in Albania, dhe të ketë një fuqi të madhe eksportuese në këtë lloj industrie, e dyta të lehtësojnë shumë edhe skemën e punësimit të rajonit, ku padyshim roli që ka bashkia. Tani për tani jemi punuar. Po faleminderoj shumë zonja ministre dhe faleminderoj shumë zoti kryetar. Ne duam që është punon njerëz. Deri tani nuk kemi asnjë problem. Ne duam të vazhdojmë sa më shumë punëtor punojmë me neve, është më mirë.